Tre ditë përpara mbajtjes së zgjedhjeve presidenciale në Ukrainë, separatistët rusë ndërmarrin sulmin më të madh në lindje të vendit. Kryeministri i Ukrainës konfirmoi se nga përplasja me mbështetësit pro-rus kanë humbur jetën 10 ushtarë në Donjetsk, ndërsa mediat thonë se janë 11 trupa. Për këtë arsye, por dhe pasmarrjes së informacioneve se ushtarët rusë janë ende shumë pranë kufirit, kreu i qeverisë Yatsenyuk ka bërë thirrje për një mbledhje urgjente të Këshillit të Sigurimit. Kjevi zyrtar shpreh shqetësimin se prania e forcave ushtarake shton frikën për një ofensivë në lindje të vendit. Më herët dhe shefi NATO-s Rasmussen tha në rrjetin social Twitter se trupat ruse janë shumë pranë kufirit dhe se mbetet e paqartë nëse ato po përgatiten për të tërhequr apo jo, ndërsa televizionet në Rusi transmetojnë pamjet largimit të ushtrisë. Disa ditë më parë presidenti Vladimir Putin urdhëroi tërheqje të 40.000 ushtarëve në bazë të tyre. Në 25 maj do të organizohen zgjedhjet presidenciale në Ukrainë. Procesi nuk do të zhvillohet në rajonin e Donjeckut dhe Luganskut, pasi ato kanë shpallur autonominë.